Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Falënderimi i takon Allahut, salatet, selamet, përshëndetit më të mira qofshin mbi profetin Muhammed alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë besimtarët e besimtarët që ndoqën dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar besimtarë, vëllezër dhe motra, familja është një institucion hyjnor, origjina e së cilës të çon drejt në krijimin e çiftit të parë, i cili ishte burimi i shoqërisë njerëzore. Në Kur'an thuhet, o njerëz, friksojuni Zotit tuaj i cili ju krijoi prej një njeriu, ndërsa prej atij krijoi bashkëshortin e tij, kurse prej këtyre të dyve krijoi shumë meshkuj dhe femra. Dhe në një vend tjetër, Allahu thot, dhe një prej shenjave të tij është që prej jush krijoi për ju bashkëshortet tuaja, që të qetësoheni pranë tyre, duke vendër mjet jush dashuri dhe mëshirë. Me të vërtetë, në këtë ka shenjë për njerëzit që mendojnë. Allahu i gjithditur përzgjodhi mes njerëzisë familjen e Ibrahimit dhe familjen e Imranit si përfaqësuesit më të mirë të modelit të familjes. Ato janë familje tërësisht besimtare, që shërbejnë me përkushtim për fenë e Zotit dhe që janë përkujdesur e kanë lënë pasardhës të kapur fort pas besimit të pastër. Ismaili, Ishaku, Jakubi, Jusufi dhe Isaja alayhis salam janë disa nga lajmëtarët e dalluar pasardhës të këtyre dy familjeve. Përmes ajeteve kuranore që përshkruajnë copsa domethënëse nga jeta e këtyre dy familjeve, Allahu na orienton në rrugën më të mirë të modelimit të një familje të shëndetshme. Sipas mësimeve islame, familja qëndron mbi bazën e lidhjeve të forta të partnerëve bashkëtor, për të rritur dhe edukuar fëmijë me moral të pastër të orientuar drejt në jetë. Megjithatë sot, në saj të lirisë dhe të drejtave të njerëzit, jeta e tyre po ndryshon dhe po prirret gjithmonë drejt jetës së lirë private, duke u shkëputur nga edukata familjare dhe pastërtia e saj morale. Në saj të kësaj lirie dhe bashkëshortët, burrë e grua po priren që të bëjnë një jetë të pavarur, duke u dhënë pas pasioneve të shfrenuara, gjë që ka çuar e po çon gjithnjë e më shumë drejt shkatërrimit të familjes. Jeta e njeriu si individ, apo edhe një familje e shoqëri, është anuar gjithmonë nga ana materiale dhe sigurimi i saj nga rrugë nga më të ndryshmet, të drejta apo të padrejta, ka lënë pas dore vlerat morale. Civilizimi modern që duam të jetojmë ka sjell me vete dhe mjaft probleme sociale, që nga mbrojtja e fëmijëve, e jetimve, tradhtia bashkëshortore, shpërbërje familjes, dhunë ndaj femrës, trafikimi, prostitucioni, droga e të tjerë. Këto janë dileme që vërehen sot edhe në Shqipërinë tonë dhe Islami mund të bëhet faktor i rëndësishëm për qartësimin e tyre, sepse ofron besnikëri ndaj marrëdhënieve ndërnjerëzore, ndershmëri, mirësjellje dhe sinqeritet, jo vetëm në familje, por edhe midis anëtarëve të shoqërisë, pa dallim gjinor, race apo kulture. Morale që kultivohet sot në shoqëri është shkëputur plotësisht nga cilësitë fetare, duke humbur karakteristikat e vlerave shpirtërore si humanizmi, dashuria, vllazëria e bamirësia. Besimi në Zot është themeli i jetës së njeriu dhe pikërisht ky besim do të bëhet faktor shumë i rëndësishëm për t'i larguar njerëzit nga jeta e shturur, do të përmirësojë moralin shoqëror dhe do ta ruajë atë të pastër. Sado që feja me ligj është e ndarë nga shteti, ajo është integrale në shoqëri. Luan rolin e saj në jetën e përditshme, e shoqëron njeriu në lindjen dhe në vdekje, në gëzim e hidhërim. Feja islame shumë shpesh fokusohet tek rëndësia e familjes dhe e konsideron atë si kalam mbrojtëse përballë jetës së shturur, sepse është vendi ku natyra njerëzore mund ta shprehë veten në mënyrën më të mirë, mund t'i realizojë dhe të kthejë në praktik vlerat e larta si dashuria, respekti, dëmshuria, sakrifica, besnikëria dhe bindja. Sistemi i familjes islame i vendos të drejtat e burrit dhe gruas, fëmijëve dhe të afërmve në një ekuilibër të përsosur dhe këto marrëdhënie nga aspekti juridik dhe moral janë të shpjeguara deri në detajet më të imta. Rreth 1/3 e normave juridike që përfshihen në Kur'an i referohen familjes dhe përcaktojnë rregullat e funksionimit të saj. Struktura familjare në fenë islame është ndërtuar mbi baza të shëndosha me qëllim të suksesit dhe vardimësisë së saj. Këto baza janë: besimi. Me anë të besimit dhe ligjit islam, se cili nga bashkëshortët i di të drejtat dhe obligimet e veta dhe ka para vetes një program të qartë për zgjidhjen e tyre. Burri dhe gruaja plotësojnë njëri tjetrin dhe respektimi për bashkët i vlerave të martesës dhe bashkësia midis bashkëshortëve janë elementët kryesorë që fuqizojnë paqen dhe harmoninë në jetën bashkëshortore. Profeti Muhammed a.s. ka thënë, vërtet, besimin më të plot e ka ai që ka moralin më të lartë dhe sillet mirë me familjen e tij. Martesa me pëlqim të dyanshëm, sepse vetëm një martesë e tillë do të jetë e suksesshme. Islami e ndaloi imoralitetin dhe ndërmori masa të ashpra për ndalimin e tij, sepse imoraliteti është sulm i hapur ndaj sistemit të familjes dhe shenjtërisë së saj. Kështu,
Islami hapi dyert për formimin e familjeve, duke ju përgjigjur natyrës e njeriut me të cilin Allahu i krijoi. E treta, përgjësia e përbashkët. Martesa obligon përgjësi të caktuara të cilat i përkufizon ligji islam. Këtu përfshihen të drejtat e burrit, të gruas, të fëmijëve, dhe gjithashtu e drejta për edukimin dhe arsimimin e fëmijëve. Hulumtimet e shumta shkencore vërtetojnë se shumica e atyre që kanë devijuar dhe janë zhytur në rrugën e krimit janë ata që nuk kanë patur mundësi të shijojnë ngrohtësinë familjare, si dhe nuk kanë pasur rast të edukohen me vlerat dhe ndjenjat e jetës së familjes së shëndosh. Feja islame ka për qëllim të krijojë familje të shëndosha në shoqëri, familje të ngritura mbi vlera të larta si besimi, besnikëria dhe dashuria e sinqertë janë garancia më e madhe për shoqëritë bashkohore. Sigurisht, një fole familjare pasionim e ngritur mbi dëshira, pasione, qejfe, zili apo smira, jo vetëm që nuk do të premtojë të ardhme, por do të mbetet në trup të popullit si një element negativ. Po qëse femra dhe mashkulli nuk kanë lidhje me Zotin, ka shumë pak gjasa që fëmije që do të vinë prej tyre të jenë të vedishën për besimin, të ndjeshën dhe të ekulibruar e të mbartin gjenjën e përgjësis. Allahu i lartësuar në përmjet Kur'anit në përkujton lutjet e Zekerias dhe Ibrahimit për të namësuar se prindrit duhet vazhdimisht të luten për fëmijet e tyre. Lutjet duhet të jenë si për zhvillimin shpirtëror individual e familjar, ashtu edhe për përparim ekonomik e civilizues. Lutjet dhe përgjërimin me ndjenjat më të sinqerta të profetit Zekeria, Allahu na e tregon në këtë formë në Kur'an. Aty Zekeria ju lutë Zotit të vetë e tha, Zoti im, dhurom nga ana jote një pasardhës të mirë, pa dyshim ti je dëgjues i lutjes. Po të vëmë re me kujdes, profetit Zekeria nuk kërkoj vetëm një pasardhës çfarëdo, por kërkoj një pasardhës të mirë. Pra sikur donte të na thoshte që të jetë një pasardhës që do të bëjë të lumtur, do të kënaqë Allahun, do të bëjë të lumtur prindrit dhe do të jetë njëri i dobishëm për shoqërinë. Edhe Hazreti Ibrahimi me të birin Ismailin alayhi salam, teksa ndërtonin Qabën luteshin kështu: Zoti ynë, na bëj ne të dyve babë birë të bindur ndaj teje, bëj që edhe pasardhësit tanë të jenë të bindur ndaj teje, na trego rritjet e adhurimit dhe pranoje pendimin ton, se padyshim ti je pranues i pendimeve. Të njëjtën esencë imani përmbante dhe lutja e gruas së nderuar të Imranit për foshnjën ende në barkun e saj. Zoti im, këtë që është në barkun tim vendosa ta kushtoj vetëm për shërbimin tënd, pra pranoje këtë prej meje, lutej Meryemi alayhi salam. Roli i familjes mbetet i paplotësuar nëse nuk realizon rritjen e fëmijëve të vet me edukat islame, si dhe me arsim e kulturë të përgjithshme. Prindrit duhet të synojnë rritjen dhe formimin e personalitetit të shëndosh të fëmijës, si nga ana fizike edhe nga ana mendore e shpirtërore. Për ta bërë atë të aftë si besimtar, si qytetar, por edhe si person që do të mbrojë vendin e tij. Zoti Xheleshanuhu në Kur'anin Famullart na urdhëron dhe thotë: O ju që besoni, ruajini veten tuaj dhe familjet tuaja nga zjarri. Pra ky ajet përmbledh një dispozitë me rëndësi edukative me norma morale të fesë islame për fëmijën që në moshë të re. Një arsimim dhe edukim i fëmijës, familja është vatra më e parë e shkollës, e shkolla më e parë, mjedisi më i mirë. Pa diskutim, kohën që veçojnë prindrit për edukimin e fëmijëve duhet ta parapëlqejnë ndaj kohës që ata veçojnë për gjëra personale. Në rritjen e fëmijëve, mësimi mbi Allahun, mbjellja e vlerave morale dhe etike në zemrat dhe dijet mbi shkencën janë tepër të rëndësishme. Ndikim më të madh kanë shembulli dhe qëndrimi i prindërve në marrëdhënie me fëmijët, se sa efekti i fjalës edukuese. Çdo nën e baba musliman, në mënyrë mjaft të natyrshme, mendojnë që t'i edukojnë fëmijët në formën e përkryer të asaj shoqërie ideale të cilën përpiqemi ta përfitojmë dhe përvijojmë sipas Kuranit. Mirpo, nëse këto ndjenja të tyre nuk reflektohen në jetën praktike dhe nuk thellohen me adhurime të tilla si namazi, agjërimi, haxhi, zekati, ose në edukimin e mirë të tipareve të caktuara morale, e fetare, si ndeshmëria, drejtësia, dashuria, vëllazëria, rezultati do të jetë i dobët ose i paqen. Pa lekur prindit bëjnë të kundërt e natyrës gjërave që thonë apo këshillojnë. Prindit që dëshirojnë fjalët e tyre të arrijnë tek fëmijët, më së pari duhet të jetojnë vetë thellësisht. Te fëmijët nuk kanë ndikim vetëm familja, por edhe faktorë të tjerë të jashtëm dhe kryesisht janë mediat apo rrjetet sociale që mund të sjellin shumë pasoja negative nëse nuk kontrollohet siç duhet përmbajtja e tyre. Po kështu, mjediset shoqërore në rrugë kudo ndeshin me fenomene të ndryshme negative me fjalor të papërshtatshëm. Për të përballuar me sukses këtë ndikim negativ, familja ka rolin dominues nëpërmjet ndërhyrjes aktive për të bërë sqarimet e nevojshme mbi dallimin e të mirës dhe të keqes në mënyrë që fëmijët e tyre të mos jenë viktimë.
Për ta përmbyllur theksojmë se sipas mesazhit islam, familia është pjesa më jetësore e shoqërisë dhe embrioni i parë i kombit. Familia është një institucion i shenjtë, kurse vija më e shquar e shenjtërisë së saj është kurora martesore. Bashkimin legal në emërtimin kuror, feja e pranon si themelin e shtyllën e një kombi të mirë. E lusim Zotin e Gjithësisë të mundsoj për këdo që të rrisë fëmijë të hajrit me vlera humane dhe besim të palëkundur tek Zoti i Gjithësisë.